your presence, and how particularly humbled I am to extend a special welcome to Tirana to our guest of honor, His Excellency President Volodymyr Zelensky of the Republic of Ukraine. Honorable President, dearest friend, we are deeply honored that you have made this trip to Tirana amid the vast responsibilities of leading not just your nation and your people, but the entirety of our democratic world in resisting the war that has been so cruelly inflicted on your country, but in the meantime has so brutally challenged our democratic world. This is a war nor Ukraine and either our like-minded community of nations did choose. A calamity created by the choice and design of just one man, guided by the old dream of an imperial past. Your presence here is also a reminder that he has failed, that despite all its military might and all its toxic propaganda, neo-imperialist Russia has failed to topple Ukraine's democratically elected government. It has failed to crush the will of the Ukrainian people to live in a free, independent and democratic homeland. It has failed to suppress the truth. The contrast could not be more striking. Vladimir Putin wanted to wipe Ukraine from the map in a matter of days. Today, Ukraine is more than ever anchored in Europe, and I believe more confident than ever in its European destiny. I look around the table and I see familiar and friendly faces. After a long history of wars, conflicts, and frozen relations, all of us here in the Western Balkans have getting together for at least a decade to meet and to talk about our challenges and to plan our futures, despite whatever we still might not disagree about. Together we look forward rather than back on the brutal history of bloody divisions that held us hostage for so many generations. The future that we in Albania see is a shared future, where we live in peace with our neighbors, where we work in cooperation with our partners, and stand in friendship with the world. Your presence here, Mr. President, calls us to recognize something of great importance, that the same hope that has brought us together over the years now also brings us together with the people of Ukraine. We have just marked the grim second anniversary of Russia's full-scale assault on Ukraine and on its capital, Kyiv, and we are here to renew our solidarity with and support for Ukraine and its people. To you, Mr. President, and to all those in Ukraine who are suffering today. We also renew our call on Russia to stop this war. And we want to renew our commitment to peace, a just peace, based on the United Nations Charter, international law, and UN General Assembly resolutions, a peace that respects Ukraine and its rights. We gather here to reaffirm that we remain united in our response. We stand resolutely with Ukraine in the face of a threat, a very real threat, to Europe's security and to global order. We are also aware of our own limitations. I tell times and again to my dear friend, the President of Ukraine, how much aware we are. We do not ourselves have the capacity to offer the levels of military or financial support that Ukraine needs to properly defend itself and its people. So let me ask everyone here to join me in calling upon the biggest and richest members of our democratic community to recognize their role. The survival of Ukraine as a free, independent and democratic state, and as bastion of freedom of Europe as a whole, is dependent on the support, financial and military, that they first and foremost provide. This support must not be hostage to short-sighted domestic politics or to bureaucratic delays. And make no mistake, Ukraine is fighting not just for itself, but for all we believe in
and we stand and work for. There are some cynical opportunists who claim that helping Ukraine resist an occupying army obstructs the cause of peace. To them, I want to say today that the way to end the fight is not to disarm the victim, but to make the perpetrator stop his aggression. Rewarding an aggressor who seizes the territory of a sovereign country by disarming the aggressed does not bring peace. It sets the stage for more. Paret nga botën tonë në një vend të sunduar nga fuqia, jo nga të drejtat. Kolegë mish e dim më shumë se mirë se rajoni ynë e kontinenti ynë nuk janë të panjohur me luftrat dhe pasojat e tyre shkatrimtare. Europa, siç e njohim, doli pas 2 luftrash të tmerrshme botërore vetëm shekullin e shkuar. Në këtë rajon, në rajonin ton, pas më shumë se sa një çerek shekulli, bragat e thella të lëna nga shpërbërja e dhunshme e ish Jugosllavisë, diktatura e fundit e Europës së Përbashkët ende duan shëruar. Por kemi parë edhe ndërtim të paqes pasqyruar mbi të gjitha në vizionin, urtin e pa shembull tek kurajën e punën e madhe që çoi në krijimin e zhvillimin e Bashkimit Evropian. Vizioni që çoi në krijimin e BE-s na udhëzon sot në Ballkanin Perëndimor në rrugtimin tonë drejt së ardhmes, një të ardhme që mund të arrijmë vetëm në paqe duke qëndruar e punuar së bashku e duke zgjidhur dallimet tona në mënyrë paqësore, konstruktive, në emër të brezave të ardhshëm. Për fat keq, e gjitha kjo është tani më në rrezik sepse rendi ndërkombëtar i bazuar në rregulla po sfidohet, sepse marrëdhëniet e pushtetit janë shndruar në përplasje për pushtet, sepse orekset e vjetra për dominim po hapen mëtej, e gjitha kjo mbjell frikë dhe një ndjenjë të mprehtë paqëndrueshmërie. Nuk mundemi e nuk duhet të bijmë prej kësaj. Vetmja zgjedhje që kemi është të rezistojmë në mënyrë të përbashkët forcave që kërkojnë të zbëjnë atë çfarë me mundim kemi ndërtuar së bashku. Nuk mund të jemi naiv dhe të pakujdesshëm e ta lëmë të ardhmen ton peng të dëshirave të shfrenuara. Duhet të vazhdojmë të gjithë ne në Ballkanin Perëndimor të qëndrojmë së bashku, të mobilizojmë të gjitha kapacitetet e burimet tona, të përforcojmë lidhjet tona. Ajo çka na bën bashk, institucionet tona, organizatat tona, që forcon demokracitë tona, e të bëjmë gjithçka që mundemi për të mos ta lënë agresionin të shpërblehet. Ne nuk mundemi e nuk duhet ta lëmë Rusin të fitojë e Ukrainën të humbasë. Një i tillë rezultat do të ishte i papërballueshëm. I gjithë projekti evropian përfshirë ekzistenca e Bashkimit Evropian do të ishte në rrezik. Ëndra jona përbashkët për një të ardhme me paqe, prosperitet, do të çohej në buzën e një të ardhme shumë më të errët. Një ardhme që është shumë e dhimbshme për tu parafytyruar. Japse duhet të mbështesim mbështetjen për luftën e lirisë e dinjitetin e Ukrainës. Kjo luftë është edhe për lirinë e dinjitetin tonë dhe duhet vazhdojmë të avokatojmë për paqe, një paqe të drejtë për Ukrainën dhe popullin e saj. Shqipëria ka bërë atë çka mundet e do të vazhdojë të bëjë një gjë të tillë. Deklarata e përbashkët që nënshkruam sot në mbështetje të integrimit euroatlantik të Ukrainës do të forcojë më tej marrëdhëniet tona e vendosmërinë për të vazhduar e për të qëndruar krah Ukrainës. Së fundi, për shumë ato kombe të vogla, si ne, që nuk duan të kthehen ushqim për oreksin imperialist të Rusisë, kemi nevojë për qartësi absolute rreth Ukrainës, kemi nevojë për solidaritet të palëkundur me Ukrainën dhe kemi nevojë për një vendosmëri të përbashkët për të mbështetur Ukrainën. Slaba Ukraina, fjala është për ju, zoti president. Faleminderit, nderuar kryeministri Rama, të dashur koleg, të dashur miq. Së pari, dëshiroj të falenderoj kryeministrin Rama për të gjithë që keni bërë, mbështetjen për tuaj personale dhe ato të Shqipërisë për Ukrainën, si ushtarake ashtu dhe humanitare dhe ato politike. Faleminderit shumë që keni organizuar këtë summit dhe na keni mirëpritur këtu. Është hera e dytë që ne takohemi në një format të tillë, së pari jemi takuar në Athinë dhe tani këtu në Tiranën mikpritse. Edi, kryeministër, e vlerësoj së tepërmi mikpritjen tuaj dhe këtë mundësi që po na jepni për të diskutuar të gjithë së bashku se si ne mund të fuqizojmë më tej vendet tona, rajonet tona dhe të gjithë Europën, sepse të gjithë kuptojnë që tani po përcaktohet
rrugtimi që do të ndjek Europa për brezat të ardhshëm. Dhe ne të gjithë duam që Europa të jetë ajo hapësirë në cilën çdo kom, çdo vend përcakton fatin e vet. Dhe ne kemi parë se si në të shkuarën ka pasur njerëz që janë përpjekur për të përcaktuar fatin e kombeve të tjera. Kjo ka ndodhur në Ballkan. Kjo ka ndodhur në Europën lindore dhe në të gjitha pjesët e tjera të Europës. Tani Putini dëshiron të bëj pikërisht këtë gjë. E gjithë armiqësia e tij, gjithçka që ai bën dhe gjithçka që ai dëshiron të bëj duke detyruar kombet e tjera që dhe ato të bëjnë ashtu siç thot ai, pra është një përpjekje që diktatet e vjetra të vendosin se ç'duhet bëjnë kombet, pra me çfarë bien apo jo dakord ato, pra kjo gjëja normalja e re. Prandaj është shumë e rëndësishme për të gjithë kombet tona, për shtetet tona të lira që Putini, regjimi i tij të humbas, sepse dështimet e tij janë siguria jonë. Të dashur koleg, visioni ynë për Europën dhe jetën në të gjitha rajonet e saj bazohet tek parimi i dinjitetit të njëjtë barabartë për çdo vend. Nuk duhet ketë Europë me dinjitete të ndryshme në të, në cilën për shembull dikush meriton më shumë siguri apo paqe, ndërkohë që dikush tjetër vuan për paqe dhe injorohet për faqen që nuk e ka. Apo kur dikush meriton për shembull integrimin në bashkime të ndryshme apo aleanca të ndryshme dhe dikush tjetër mbetet pas. Ne besojmë që respekti për çdo komb dhe drejta e barabartë e kombeve për të patur siguri, si edhe zgjedhjen e pavarur për fatin e tyre duhet të jenë parime universale. Dhe të gjitha këto nëpërmjet bashkëpunimit ton dhe ne duhet ta bëjmë këtë të qartë. Së pari, ne besojmë që çdo shtet, çdo kom në Europë që i ruan parimet e komunitetit evropian dhe atjera atlantik dhe dëshiron të bëhet antar i këtyre komuniteteve, meriton integrimin e plot. Ukraina mbështet vendet tuaja në rrugtimin tuaj për integrimin evropian dhe ju është shumë mirënjohëse për mbështetjen që ju po na jepni për integrimin ton. Bashkimi Evropian dhe NATO-ja i kanë ofruar Europës epokën më jetëgjatë dhe më të fortë të sigurisë, paqes dhe zhvillimit ekonomik. Dhe ne të gjithë meritojmë në formë të barabartë të jemi pjesë e komunitetit evropian dhe komunitetit euroatlantik. Së dyti, u jam mirënjohës të gjithë udhëheqësve dhe kombeve të cilat kanë mbështetur formulën tonë të paqes dhe janë bashkuar përpjekjeve globale për ta vënë atë në zbatim. Avantazhi i dukshëm i formulës së paqes është e plot gjithëpërfshirëse, që do thotë që çdo aspekt i luftës ruse mund të zgjidhet me anën e pikave që janë përcaktuar në këtë formulë. Dhe gjithashtu që natyra e kësaj formule është gjithëpërfshirëse, që do të thotë çdo udhëheqës, çdo shtet mund ta tregojë veten në këtë proces paqeje, jo vetëm ato që ndryshe njihen si fuqitë e mëdha, apo ato që janë aktive në formë tradicionale në diplomacinë e Europës apo gjetkë. Ne duam që e drejta ndërkombëtare dhe stabiliteti global të bazohet në procese vërtet shumëpalëshe dhe transparente pra tek barazia e kombeve. Ashtu si çdo kush dëshiron dhe meriton paqen, ashtu edhe të gjithë mund të kontribuojnë në restaurimin e paqes. Prandaj ju ftoj të gjithëve që të merrni pjesë në samitin e parë global të paqes në nivel udhëheqësish që do të mbahet në Zvicër. Së treti, mbrojtja. Gjatë të gjithë kësaj lufte, një luftë në të gjitha frontet, ne kemi treguar, kemi vërtetuar që është e mundur të bësh ballë dhe të fitosh mbi një armik që duket sikur është një nga më të fuqishmit në botë, më të fortët në botë. Pra çdo komb mund t'ja dalë mban me mbrojtja dhe të fitojë kur kombet e ndryshme bashkëpunojnë dhe njerëzit e tyre janë të motivuar për të bërë rezistencë. Dhe ne propozojmë që të gërshetojmë pikërisht këtë lloj përpjekjesh tona dhe fuqizojmë ato. Jemi krenar që kemi rreth 500 kompani në fushën e mbrojtjes që operojnë, funksionojnë në Ukrainë, në fusha të ndryshme, dhe secila prej tyre shton fuqinë tonë, por nuk mjafton kjo për të fituar ne mbi Putinin. Ne shikojmë probleme edhe në ofertën për sa i përket municioneve, të cilat ndikojnë situatën tonë në fushat e betejës, dhe prandaj jemi të interesuar në bashkëprodhimin e municioneve me ju dhe me partnerët tanë.
Ekipi ynë i qeverisë tonë do të prezantojë të gjitha detajet dhe ne propozojmë që të organizohet një forum i posaçëm për industrinë e mbrojtjes ndërmes Ukrainës dhe Ballkanit, qoftë në Kiev apo në një nga kryeqytetet tuaja. Ju jam shumë mirënjohës për punën e përbashkët që është bërë me vendet tuaja për sa i përket rrugëve, porteve, hekur rrudhave, por edhe në det dhe së bashku me paketën e mbrojtjes dhe mbështetjen politike makrofinanciare, ky ndërveprim ndërmjet nesh, ndërmjet fqinjve, ndërmjet rajoneve fqinje, ndërmjet të gjithë partnerëve, është kthyer tashmë në një faktor i cili së bashku me rezistencën e popullit tonë në Ukrainë nuk e lejon Putinin të fitojë. Dhe dëshiroj gjithashtu të theksoj edhe punën tonë të përbashkët në detin e Zi, por edhe në rajonin e Danubit. Për sa i përket sigurisë së ushqimet, kjo e ndihmon të gjithë botën. Ne duhet vazhdojmë të zhvillojmë më tej marrëdhëniet tona të fqinjësisë së mirë në fushën e logjistikës, të infrastrukturës, në tregti, por edhe në marrëdhëniet që kemi me njëri tjetrin për energjinë, në politikë, në rezistencën që duhet t'i bëjmë keq informimit që vjen nga Rusia dhe përpjekjeve ruse për të destabilizuar sistemet tona politike. Gjithçka që na bën ne partner të mirë e bën Putinin më të dobët e dobëson atë. Prandaj ai investon aq shumë në ndarje dhe në kriza. Ai e di në për çfarë sundo, ai e di fare mirë se çfarë i bën mirë interesave të tij, por ne duhet shikojmë se çfarë u bën mirë interesave tona. Sepse vetëm në këtë formë ne do të mbrojmë njëri tjetrin. Faleminderit për vëmendjen, faleminderit për ftesën, i nderuar kryeministër, slava Ukraina. Faleminderit zoti president. Faleminderit edhe medias që në ndoqën tashmë do të vazhdojmë me seancën tonë me lejen e të gjithë